marveshje. Nga shi, se e pa që reagove me mimik, për nuk është që zonë e Pantina tha diçka që s'ka ndodhur. Nështë situata ka ndryshuar me 2024. Kam pos mishi 300 javelina, ta shpeshesin 265. Qa shkeq, unë e pota në relacion që i kena prish pun më Aleat. Habitit, Aleat është edhe Kameruni, edhe Mbretëria Bashkuara Aleat, edhe Gjermania, edhe Irlanda, nuk është Irlanda, atje Zimbabwe, me gjithë respekti për Zimbabwe. Edhe Kameruni, edhe me Obrajeni. A vazhdo në Kosovë atë këtë masa? Ka po Shqipja këtë zbehje. A ka vazhdo në Kosovë atë këtë masa nga Bashkimi Evropian? Vazhdo të këtë masa të padrejta nga Bashkimi Evropian. Cilat nuk janë sankcione, sepse nuk janë pru, nuk janë sjell nga vendimi i 27 shteteve anëtare që kërkohet për sankcione. Por janë masa të ndërmarruna nga Komisioni Evropian në nudheqin e Zotit Borrell edhe Lajçak për mu përdor si lev negociuse për me shu Kosova pe me ato të ashtu quajtur provokim apo eskalimi situatës të paqen. Rej sërbt këforin e qiti masa Kosovës, shkele marveshën Serbia ka 10 herë, e qiti masa Kosovës, po që ka masa. Por duhet kom gjithashtu, gjithashtu duhet bisedoj, a janë të drejta, a janë strikte, dhe a janë domethënse. Po, që ma mirë është me qërë na, që kemi gabu, se na në përshetona më janë vibru, dhe ta ato tha janë zbedha këtu marveshët me alatët tonë, do thot janë irnuat alatët tonë, e kam preashtu Kosovën. Ambasadori me qërë ka që ashpër në deklaratat e ti. Ku është vërë, ku e po ashpërzin? Qysh pelezon ashpërzin? Me thonë kujdes në realizimin, kujdes në realizimin e politikës monetare tonës për euro, se mendojmë që mund të shkaktoj trazira në veri, nuk është njëjtë si me thonë mos e implementon, se në që se implementon, s'na kini valjat. Po pra, kjo dalon këto të deklaratat. Qysh ka ndodhë për targa? Jo, qysh po du, po qysh ka thonë? Kur mrena 24 ove, kur 24 ove. Reagim për Pantina, zonja Fatime, reagim për Pantina. Unë personalisht mendoj që këthimi normalitetit në veri duhet të paguhet pavarësisht masave, cilat unë personalisht asë nuk i konsideroj se janë qaq jo relevantë në raport me ato që... Zonja Fatime, s'kur thëme që janë... Edhe në verojnë që ka dhonë gjakështu si ti. Ne që më leje ta përfundoj mendimin. Po qaqështu të ka thonë, edhe laj. Se përkëma ndej nuk përdojnë, nuk përlejnë një akton me përfundu mendimin e ty. E tim që ju i tini gjitha temat, i kini shtirë gjitha temat, po me gjitha të leje dhe tjere. Do me thënë... Po Pantinën e kini. Po me Pantinën, një gjatë të tilë të cilën nuk e kam ba qeveri e qeveri për vite me radhë. Do me thënë edhe kjo për targa që Petrum Peton ka qëmë është suksesi pa diskutushëm i kësaj qeverije. Edhe barë dë tomë, ama nuk je këmë dojnë nga qëndrimet të shumë këtë albinë. Kusht dë që i hajët, barë është i lirë me ba, jemi demokrati. Po pa ju, ja kini një zhesh me hangë, është s'po ka bukë mo. Jo një të tjerë të hangë bukë. Me gjitha dë, edhe i për cilë që ka ndonë veri, kujdo që nuk i konvenon këj progresë. Asë një zgjidhje politike, Zoj. Asë qështë një tyre personale. Asë një ide politike. Për këtë jemi në rrugën e drejtë dhe me dojë që duhet me vazhdu. Nuk po them që është e letë, për me qenë e letë kishin e në pushtet ta që kanë qenë, nuk është dasht me urrit, është dasht me ardhiku që gudzën me marë vendime, po merë vendime dhe përritemi. Kjo është në regu.